Unë e quna në Gjore Krasniqi, jetoj në plimit e në 10 vite, kena probleme centrale, se shumë nga pengan, tymi nga pengan shumë. Dhe edhe teshat, kur t'i shrejna jashtë, do t'mi hikë. Ka një gjëna tonë në ne, ka shumë njerës që janë problem, si do është përshri njëra për njështë dhe bën njëgëll, sa dhe kejtë për plunit, për kështë në nga stja shvedarë. Po, e kam që djallë 5 jetë i ka, kë, kur ta smut, e kap një fyti njëherë, kë smunet me njëra, kur farere, tani për fytit e kam temperatura, tani ma kap gërqi, do të minajt me bona, do t'i kam diazapona, thiren. Afërsish ka 30 pacienta ditë, shumica rasta janë me probleme respiratore. Për këta probleme respiratore, një numërin e madhë kemi me inhalime. Nga 12.000 fëmijë të ekzaminuar mbreda një viti në qendrën tonë, dikon të rrëth më tepër se gjynëse atyre, vinë si pasoj e ndojtës e ambientit dhe vinë me probleme respiratore. I am Ortela Krasniqi. I am 17 years old and I'm originally from Obiliq. Here we are in charge of measuring the air quality with a device called AirBeam. The light is white right now, which indicates that the device is on and is recording.